Kisha Katolike Shqiptare Shen Palit. Në bashkëpunim me shoqatat e komunitetit, Malesise Madhe, Koja, Jona Malesise dhe Rrafsha, fton komunitetin shqiptar të marrë pjesë në festimin e Kryengritjes së Malesisë, ditën e shtunë me 1 prill, në orën 7 të mbrëmjes në ambientet e kishës së Shen Palit në Rochester Hills. Aktiviteti është shenjë për kujtimi dhe mirënjohje për patriotët shqiptar dhe kësaj lëvizje me karakter mbar kombëtar të malësorëve Trima, me në krye patriotin emblematik Eroin e Popullit Det Gjëluli, folë si rastit historiani Zef Uikaj. Mbrëmja do të ketë një aktivitet të pasur artistiko-kulturor, muzika nga grupi Kujqezi, me solistë këngëtarin e njohur Fran Lucaj dhe instrumentistët e talentuar Elvis Tërshana dhe Arsit Çekaj. Çmimi i biletës, 70 për të rritur dhe 30 për të rinj, 19 vjeç, ku përfshihet darka e pasur dhe pije të ndryshme. Për rezervime, kontaktoni kryetarin e këshillit Viktor Dedivanaj në telefonin e më poshtëm ose Mark Gojçaj ose sekretaren Vera Ivanaj në telefonat që shihni. Mirë se arsit.